Përshëndetje për të gjithë shikues të televizionit DTV. Sot kena vendos marrë me vizitu Podujevën, ku kena mi pyet qytetarët e Podujevës se a duhet të bëhet obligative shërbimi ushtarak. Po. Pse, si pasme? Pse, një shtet pa ushtri nuk di se çka të them ma tepër. Unë e më konë ushtari i jeshtë Jugoslavisë, edhe me ndaj që duhet me konë ushtëria gjithmonë, gjithdo shtetë. Në atë kua ke pritu me shku? Pa jo, se jem konë i ri, vëndetari më shku. Kome ndohë me dalë jashtë, edhe për qëtaj më shku edhe vëndetari. I e kumë kryu shërbim në ushtëra. Pa tjetër, pa tjetër, pa ushtëri nuk ka shtetë. Nuk ka qëka diskutuat në këtë drejtëm. E vërtet është, pëse na kemi kryo një shërbim ushtarak. Nuk ka diskutuar këtë drejtim. Më mështë të... Ashtë duhet me bo bisen këtë drejtim. Nuk duhet me bisedojmë. Ata që e nërshmojnë këtë drejtim, ata e në kondë këti povëni, kondë këti vendi. Edhe tjetër është shërbim ushtarak me pages, tjetër pa pages. Ata dje që jetu shërbim vendi, të në poplë të tonë. Për ndryshë se do me pages mercenari bja jo. Që ku mercenari lupë? Pa tjetër, themeli i shtetit është ushtetë. Miru konë. Pse si pas në njëmi? Për me mbrojt ku fitë e kësus. Ma mirë. Që e vërmenja ju është? Ma mirë a ma keqë? Nashtë edhe ma mirë? Jo, ma mirë është, shumë ma mirë. Më forcu e shtetit, mirë është. Më shku ka forcimi shtetit. A ishin konë pro për shamu lërinia për me shku, qa po me nënte? 99% po. Menoj që edhe rinia jenë për... Më shku edhe me kryu shërbimin ushtarak, si gjithdo shtet që i ka ushtarë të vetë. Menoj që po, bile 2-4 mujë. A kishë pranur e nja ju në shku? Ma mërvene që po, se nuk janë shumë 2-4 mujë, më pregatit, ma mirë është. Po në krejtë shtetet e botës është obligative, në farë mënyre. A do të më po dhe të na? Do të më po, pa tjetër. Zë doj me bo ushtri, do të më po. A ishin kom prur e nja ju? Për me shku. Qysh? A këshin dosh me shku rinia jonë, a ishin kom pro, a këshin pas shef, si pas menimin të. A ishin pajtu me shku? Po, besoj që po. Se unë të shakon atë moshën, isha shku edhe në. Sigurisht që po, në mënda jo. Pse? Po, së kemi forës ekonomike me majtëna, me ushtëri është me majtë. Duhet kemi servitje, duhet kemi angazhim në trejnime, por jo është rritë. Po jo? Po sigurisht nëse ka mjete financiare, po pse jo? Nëse s'ka, atëhere me trejnime. A gjithë qyshë duhet me pasë, pile rezervisa duhet me pasë. A qëta e në të hëmë? Po, me dje teme po, edhe me menem temin po. Duhet të bërë? Duhet me konë. Edhe heqë pa ato... Nuk mundet me rëzhu kërkosh, aja është edhe u konë edhe ka me konë edhe ka me metë, pa to rrugdalje në Kosova nuk ka, asë ka me pasë. Obligative, shërbimi ushtarak, përmendimin tim po, përmendimin tim po, tash gjithë kështë ka përmendimin e vetë, po përmendimin tim po. Sa kem të gatë shumë rinin këtë për me bërë? Gjithë, rinia është e gatë shumë gjithë rinin e kem shumë të mirë, po, se e në gashëm tash në përmëbëjtë, thamë po, ma mërmene që rinia është e gashëm e gjithë me kryu shërbimin. Ma mërmene, ja. Pa tjetër, unë e këto këmë thonë që 20 vjetë, mësë me ditë, na i nakonë në shkullë të mesme, e këna majtë ushtrimet e para ushtarakot me gjuhë, me armë, me gjuhë, sot tri tonë, nuk dhe në qyshë armë, ja qyshë qële, qyshë mbi, na duhet pa tjetër ato. Ajo është, na është ma primarja që duhet më ndërmorë, ma mërmene është. Shërbimi është arak. Në tjeta i 6 muja, 1 vjeta, me shku më këthuja dëqysha me bo një farë praktike në lejtë në përdërimin e armëve. Sa është të gashme rinja jonë për shërbimin është arak? Shumë jënë të gashme dhe jënë taftë rinja jonë, jënë fantastik. Unë jëmë, jësë të i shqyqësat mirë janë satë, e jënë dishëme janë. Pa to ma mirë e dinë zërtartë. Po mendimin? Pa ma mirë është. Se mas pari rinia, ato duhet me ditë, ata që e në ministri, i rivë, a i qështë dinë me punu me armë. E kura shërbibi është të rakë që s'ka qenë, në më honë për para, është ma
ma let, ma ta nam se o dëmon pe, zara të shërëm shtu ma tuti. Bash, jem dëgjysh që më thonë shumë ma mirë nëse i shkon qashtë, se njerëzit ishin bo ma... Ma të furë për vetë vetën, që më thonë për gjithë ka, këshim shu së mësene. Po, ma mire me pasë ushtarë, pëse jo? Ushtëria, pëse, zdështë të të ka ushtëri në vetë. Po, sa e në të gatë shumë rinia ju? Po, vëlla, unë e besë që 99% në të gatë shumë. Edhe do të me i pasë, pa marë pasysh. Ma kur të bëtë liga e keme që ushtëria të të me konë. Mëndimi e të ndërëm? Qashtë të mësë kjo, s'ke që të dërësen. Ba kemë se rini ne kemë fort. Rini kemë matë në rini. Rini ne kemë fort, balë. Rini matë fort se Kosovës ka kërkush. Kjo dëshira gjithmonë është me kontribu për shtetin të nëma, për shjetë vazhdimisht që rini ja veç për ikun. E i shala për lina një mujnë ata këthejet. Normal që pa. Sa ishin kënë të gatë shumë rinia e Kosovës? Kretë, besa ishin kënë të gatë shumë për ushtri. Më shku, kretë. Falim diri qëmë. Ska përse.